funksionimin në mënyrë të regull të skanerit në spitalin rajonal të koqës prej kohës është këtyre në një mision të pamundur. Skanerit në këtë qytet në harkun kohor të një vitë është prishu 4 herë, ndërsa dushimet janë hedhur shpesh nga pacient, por jo vetëm për defekte të qëllimta. Riparimi rrata si kësaj aparature ka shënë në muajnë vjetor, por ka mundur të funksionoj deri në shkurt. Si pas dritorisë së spitalit në korë aparatura e skanerit në shkur të këti viti ka posuar një tjetër defekt këtë herë në transformatorin e rrymës e lartë me një vlerë dëmi të për në 3 milion lek. Dhe për një periud dhe 2 mujore pas një defekti teknik të skanerit të Korçës, u më dësua qëllja një fondit të posaqëm nga Ministre e Shëndetësisë, gjë që si pas respektimit të projekturave të kontratës pritet vënja në punë e skanerit brëndaja dhe sashma. Defekti i radhës në skanerin e koqës ka kryuar jo pak probleme për pacientët, të cilët i drejtojnë klinikave private duke marrë këtë shëbim me një kosto disa herë më të lartë.